Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Pas i da dhe këtë, të të hanit vetëm fasule, ja që i bënd trupi tuaj. Fasulet janë shumë populore në shumë kultura dhe janë ushqime bazë në kuzhinën meksikane, braziliane, kubane dhe atët domenikane u prezentua në Europë në shekullin e 15 nga Spanjolët. Sot, prodhuesit më të mdhejnë të fasuleve janë në India dhe Brazili. Fasule dhe zedha, ushqime me egzotik që mba në formën e patretur edhe shumë benefit e të tira, mund të ofroj një benefit mjaftë mabë për trupin tuaj. Përdorimi i fasuleve në vendin tonë për frym arrin deri në 7 kg në vit, duke i kapërcyer të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Fasulet e Fasule dhe zeza janë dëshkëlqyera për shëndetin e traktit digjestiv. Proteina dhe fibrat kalojnë përmes traktit digjestiv me ngadal dhe ushqime të tjera me sheqer, rregullojnë nivelin e sheqerit në gjak, duke i bërë mirë shëndetit të zemrës. Fasulet e zeza duhet i ruani një një në një anë të mbyllur në ambiente të freskëta dhe kryesisht të errta që të gatuar në shpejt, i vendos një në ujë një natë më përpara. Më me e mirë për të gatuar fasullet e zeza, është edhe përdorimi të nxeres me presion. Ajo është një burimi mirë e kurit me përmbajtet e lartat antioksidantve. Fasullet e zeza shien si ushqimet që ruajnë freskin dhe energjin të njërzit, sidomos të këfemra. Fasullet e zeza janë në shumë të shëndechme për gresht të dhe për fetusin. Nga pikpamja me mëndësis moderne, fasullet përmbajnë shumë aminoacide, bajnë e kalcium dhe elementet tjerë rrushqyves, të cilat janë të domazdoshën për detoksifikimin e organizmit dhe ullin hipertensionit. Duke qënë se janë të pasur me proteina, janë një zëvënësu shumë i mjeri mishet në rrasë se jeni vegetarian. Fibrat e fasule do ju ndihmojnë në tjeni plot me energji. Ato përmbajnë acide ju ndyrore omega 3 që shërbejnë në kundur dhe përmirsoj në shëndetin e zemrës. Fasulet janë të pasur me antioksidant, antiocianin, që ndodhet edhe të boronica. Shtudimet të reguj nëse, sa më të erë të atjen fasulet, aqë më të larta janë sasit e antioksidantëve. Dhe kjo në fakt, vlen edhe për ushimet të tjera përfshin, orizin e zi kumba dhe zeza, qokolata dhe zeza, fiqtet dhe tjera. Fasulet dhe zeza në bazë të shumë të djetave në barbotën, po ashtu janë një ushqim jo i shtrejnë, që përmbajnë edhe vlerat të ndajat të preparateve që do ju bëjnë të në peshë, edhe të janë të pasur me nutrient. Fasulet janë të pasur me nutrient esencial. Kër një gotë me fasulet të zeza përmban fibra në dozën e 58.9% të vlerave të rekomanduar aditore, ajo përmban në protein, hekur, folat, magnez, mangan, gjithashtu ajo përmban vitaminën B2. Fibra dhe në dhe cilën fasulet e zeza janë të pasura janë të mira kundur kolesterolit. Në fakt, studimet kanë vërtetuar se konsumimi i fasuleve të zeza redukton nivelin e kolesterolit të keq duke shtuar nivelin e kolesterolit të mirë. Fasulet po ashtu janë të pasur me fitonutrient, të cilët tashmë cilësohen si ushqime të shëndetshme. Në bazë të një studimi nga Departamenti Amerikan, 3 në 4 ushqime më të pasur me antioksidant janë në fasule. Një tjetër studim që është të bërë nga Universiteti i Colorados ka zbuluar se fasulet e kuj që janë të pasur me antioksidant, për deri sa fasulet e zeza u rënditën të dyta. Antioksidantët largojnë radikale e lira nga trupi dhe besojnë se ullin rezikun e sëmundjeve kronike dhe nga dalësojnë efektin e plakjes. Fasulet e zeza janë të pasur me shumë antioksidant, për andaj edhe ullin rezikun e prekes nga diabeti, bipesha, sëmundje degenerative dhe dhojët të ndryshme të problemeve që kaplojnë organizmin tuaj. Fasulet janë ndër ushqime në të shëndechme dhe më të përdorura. Ato janë ndër ushqime në të pasura me karbohidrate edhe të pasura me vlera ushqyvese. Ato janë e përfitime shëndecore për mbrojtje në imunitetit. Fasulet e barda janë burimi miri proteinave, një burim fantastik e antioksidantve, ju ndihmojnë të keni një djetët të pasur me fibra. Fidhoni nga sot të konsumoni sa më shumë dhe të merë një fasulet në djetët tuaja ushqimore. Pas i vlerat tyre për mbrojtje në organizmi të uhaj, janë vërtet të larmishme edhe në fuqizimin e trupit. Fasule janë në njëndër kulturat më të mira në bazat e ushqimeve me zdetare. Ato mund të përfitojnë edhe shumë elementet të ndryshëm, pasi i fasulet janë të mirë në përmirësimin e akteve të uaja të energjisë. Ato mbrojnë acidet yndyrore omega 3 që shërbejnë kundrë plakis dhe përmirësuj në shëndetin e zemrës. Fasulet janë të pasur me antioksidanina që ndodhen edhe te boronica, edhe me përdorimin e tyre në dietat tuaja të përditshme, do ta keni më të lehtë të, të përfitoni prej vlerave të tyre. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni të like, dhe të ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë të tu. Fasulet janë një burim një prej tetë ushqimeve më të rëndësishme që njeriu nuk i mërë mjaftu në ditën e ti. Ato janë dhe konsideruar atë si ushqimi shëndechëm, se për shkak të proteinave të tyre, bëjnë pjesë në kategorinë e grupit që bënë mishin një prej grupit më të mirë të bishtajave. Fasullet janë shumë të ushqyeshme dhe janë të pasra me vitaminën A, vitaminën B, vitaminën C dhe E, ndërsa përmbajnë një sërkriprash minerale, hekur, kalcium dhe fosfor. Ato janë të përbëra, me mas 60% nga midoni dhe sheqeri, ndërsa fasulet e njoma janë të përbëra në mas 90% nga uj. Shkenstarën ka në disa rezultate të reja për efektet pozitive që mund të ketë fasulja në shëndetin e njeriut. Studime e fundit kanë të reguar se fasulet mund të kjenja përbërstit kërësor të dietave pasi zvogulloj në reziku në sëmundjeve të zemrës dhe disa lujet të tumoreve. Gronja e fasuleve redukton praninë e kolesterolit, fasullet, dikmojnë në parandalimin e anemis, sepse janë të pasra me vitamina minerale dhe që nërisht me hekur. Të gjitha dhojët e fasullet janë të pasur me fiber, gjë që lehtësojnë në ndjesin e ngopjes. Gjithashtu përshka këtë pasjes të fibrave fasullet janë të përstachme për funksionin e zorës të trash, për zvogëlimin e problemeve të kastlëkut, hemoroide, probleme me zorën e trash. Nërko, fasulet janë të rekomanduara për njerëzit që nduan edhe të ndërtojnë në muskuj dhe të bëjnë në trupin e tyre të fort, sepse fasulet të pak të 20% përmbajnë protein dhe janë të larta me karbohidrate mëse të nevojshme për organizmin. Fasulet janë në ndërrushqimet më të dobishme, janë burimi proteinave se dhe janë nërshqim që i takon kuzhinës tradicionale. Fasulet janë një bime një vjeqare nga familje bishtajoreve. Ato shodhën për e të parë nga spanjollët në Europë ato përmbajnë përbërës ushqyës, përmbaj të e tjenë pjesë e recetave të uaj më të mira. Me që bëjnë në pjesë, me disë lëndë dhe ushqyëse që kanë shumë karbohidrate, pasullet e bardha nuk janë përdojrë shumë në kushinat e njerëzve që i përdorin ato. Mirë po, si pas një studimi që del në pa, ato përmbajnë lëndë ushqyëse. Këto lëndë pëngojnë veprimin e një enzime që siguron e aminoacideve në sheqerë pra ndihmon në dobesimin e trupit tuaj. Studimet e bëra në disa kafsh dhe në disa njërës janë mjaftë premtuese, për duhet bëhen prova akuma më shumë të afta për të konkluduar në përfundim se si ndikon fasulja në shëndetin tuaj. Studimet e bëra kanë në treguar se fasulja të stinës të dimrit janë një ushqimi para pëlqyër i shqiptarve, përveç aspektit dietik për dobesim ato janë në shumë të shëndechme edhe pas janë të pasur me fiber të treqme fibra e treqme, ndihmojnë që të ndjeni të ngopur, pasi ato nga dalësojnë në tretjen dhe shkallë e në uris. Kjo s'jelë përfitime për nivellin e sheqeri duke ndihmojnë në kontrolin e peshës. Gjithashtu të ndihmojnë në ullja në nivellit të kolesterolit të keqë. Fasulet janë të pasur me protein. Zagonisht, fasulet kritikojnë për përmbajtën e lartë të proteinave. Në fakt, fasulet përmbajnë 500 gramë protein dhe përmbajnë 25% të nevojës ditore të proteinave në organizëm. Fasulet përmirësojnë në shëndetit. Konsumimi fasuleve në mënyrë të regullt, ndihmonë në përmirësimi në shëndetit në format të ndryshme. Ato ullin nivelin e kolesterolit reduktojnë reziku e prekes nga problemet të triglicerideve dhe ndihmojnë në balancimin e peshës në përmjet kombinimin mes proteinave dhe të fibrave. Fasulet përmbajnë në vlerat të shkëllqyara në mërëjtjenë, e organizmi dhe fuqisë të suaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të du.